tension në lindje mesme për shkallëzojmë të? Lindja mesme ka qenë një... Gjithmonë fuqi barutin, është të për Balkanin. Ja, gjithmon, ashtu si që dhe Balkani. Dhe probabilitetet kanë qenë, historia ka treguar që jo vetëm probabilitetet, por ka patur edhe lufta, si që ishte lufta në Irak, lufta në Afganistan, e tjerë më radhe. Dhe këto probabilitetet mbetën në tryes, përsa ko ajo pjesë përbëhet nga kompësit ndryshme, etnit ndryshme, përbëhet nga fetë ndryshme, dhe këto dhe konsiderohet si, le të themi, si burimi i gjithë edhe feve, sidomos monoteiste e tjerë, dhe përsa ko ka këtë diversitet të lartë, dhe nga ana tjetër nuk është se klasifikohet për një, le të themi, zhvillim të madh ekonomik dhe vetdia e njerëzve nuk është se shumë e lartë, pra vetdia e njerëzve për të parandaluar një diçka të tillë, pra janë si thua e gatshme për të nxitur shumë vatra. Pastaj se sa do të jetë, se sa i shërben kjo gjë botës, dihet që nuk shërben askujt. Askujt. A është rreziku se sa do të nxitet një rrezik? Është më lart një rrezik niveli i alertit në këtë moment pas këtyre që kanë ndodhur? Sido edhe sikur le të jetë ashtu siç mediat turke mëtojnë. Po. Është hera e parë prej shumë vitesh ndoshta që Irani godet drejt për drejt. Hera e parë në histori nuk ka qelluar asnjëherë Izraelin drejt për drejt. Absolutisht pa. Pra është është hera e parë që bëhet një luftë ndërmjet drejt për drejt mes tyre, sepse përmes Hezbollahut, Hamasit padyshim kanë qenë gjithmonë sulme ndaj Izraelit, po drejt për drejt Teheran, Tel Aviv dhe sado që pra kjo hipotezë edhe sikur të jetë ekzistenciale, pra që është për show etj. Me radhë, është një far frike kërcënim për rajonin, pse jo më pas edhe për botën. Leonard, situata në Gaza? Në Gaza, për vetë faktin se çfarë po përjetohet ndërmjet Iranit dhe Izraelit, u shkuput në Gaza më dhe sigur. U shua dhe pak edhe forcat izraelite, një pjesë e madhe tyre janë... Kryuan landisa koridore për tërhequr, janë absolutisht pa. Pra dhe ka një farë, le të themi, qetësie momentale me aq sa kemi ndjekur, sepse ka dhe një problem Gaza që ne nuk mund të dëpërtojmë shumë për të parë, sepse... E kanë provuar vetë. Janë bloku... Kanë provuar vetë, ku ishen Izrael, doja shumë këtu janë Gaza. Ma dhe unë u shava, kritikova pëse nuk hyra Gaza nga shumë njerës në përrijet sociale, po nuk është e mundu të hysh për ta kuptuar një e mirë, edhe pëse ti mund të kesh dëshirë, të marrësh për si për të rezikun vetë për tyrë, nuk është e mundu fizikisht të hysh në Gaza. Absolutisht, pa, pra është e rrethuar, le të themi, qoftë nga deti, qoftë jemi dëshmitar që edhe disa nga ndimat kanë arritur me vështirësi, ose një pjesë e tyre edhe nuk kanë arritur fare.